Ashtë gjatë rekranshi edhe une me pjesën time nuk më arrinte as edhe një gjë, edhe ajo dinte, edhe sa herë planifikonim ndonjë gjë, e thonte, jo, okej, masi Jozi është shok me ty, ta bëjmë xheloz, marrëdhënien më trego pak a shumë si sidhet me Olen, futu tek Ola dhe te Jozi. Edhe unë aty që të krijoj dinamika më shumë edhe të dinte pak pjesën e mendimeve të aty në dyve. Edhe aty kuptova, kur ajo gjithkohen më thonte, okej, ti bën këtë, ti bën atë, kur e dinte që unë jashta isha lidhme edhe e dinte mendimin tim me këtë pjesën. Aty kuptova realitetin e Loredanës me shoqëninë me mua. I fejuar jo të tha diçka pas i dole, sepse ishe e merakosur mos ishte i mërzitur me ty. Jo, ai më thëmë drejtën nuk ashtë që kupton shumë, sepse nuk është shqiptar, por nuk i kishte problem, sepse dinte që unë... është loj, fundja. është loj edhe Jozin nuk është tipi imi. E ka dashën besnike, djej. Kur do kthehesh në Itali? Besoj javën tjetër. Kështu që do na lesh direkt. Okej, e shijove këtë eksperiencë. Po do rikthejmë prapë. Shkëlzen, si e peti rikthimin e Eglit në Big Brother dhe a ke komunikuar ti me të? Edhe herë falë lutem. Çfarë? Edhe herë lutem se publiku... A si e peti rikthimin e Eglit, që është një mikeshe e jotja, në Big Brother dhe gjatë periudhës që ajo ishte jashtë para se të rifuse në lojë, a keni komunikuar bashk? Kam takuar për ta parë nga afër se si është, parë që ishte më mirë dhe kaq, pastaj jam marrë me pjesën time, se u ktheva në Tropo që të takoja familjen, të merresha pak me veten time. Pushoja pak sa mundesha se 20 ditë pa gjumë edhe 10 ditë duke u kujdesur për të smurët aty brenda, nuk ishte as pak e lehtë, se duhet theksuar edhe kjo pjesë. Atë ka kërkuar ndonjë këshill në lidhje me gjestin? Jo, thjesht mu më interesante se si ishte, a është mirë me shëndet, kaq, nuk i kam ndërhyjt ajo pjesë. E kam bërë ndërhyrjen time aq sa mundesha brenda dhe nuk jam zgjatur më tej. I takon asaj, vendimin e ka marrë ajo. Do doja një koment nga ju të dy, dhe me thënë, pikërisht rreth këtij rikthimi. Mendoni se do shohim një Egli totalisht të transformuar, apo se nuk i dihet asnjëherë, ndoshta mund të ndodhi që dashuria të triumfojë? Ato nuk e dim, ajo deklaroi qartë qëllimin e saj dhe çfarë kishte në mendje me rikthimin e saj, kështu që ngelet për të parë ajo pjesë. Ti, Miki? Unë besoj që po, sepse në një mënyrë mundësia dytë... Po, çfarë, që do shohim një Egli të transformuar, apo që mund të triumfojë dashuria? Jo, besoj Egli transformuar, që t'jetë vetvetja. Jo... T'jetë vetvetja? Unë mendoj që Eglin vetveten e pam dhe mendoj që do shikojmë një Egli të transformuar nga komentet, nga kritikat, nga gjërat që kanë thënë publiku. Jo, më shumë nga klipi çfarë pau, se sa nga çfarë kanë shkruar njerëzit, çfarë kanë thënë njerëzit, sepse Jo, unë e mendoj të ndikuar, po gjithsesi është mendim personal. Mbrëm, Mikela thej që e ka ditë, nuk është se ka ditë. Ka qenë koshjente për atë çfarë po bën. Thjesht i ka ndajt besnike. Po e ka thënë aty që nuk kam qenë koshjente kur tha që do futem si një Egli tjetër, a më kupton? Ja, të lutem. Miki, Mbrëm thej që duhet ta fitonte Gjesti. Po. Më tej Gerta, mund ta kuptoj pak qëndrimin tënd? Thash Gjesti sepse si lojtar në shtëpi i ka pak a shumë të gjitha. Din të luajnë, din të argëtoj, din të bëj ti bëj banar të zihen. Okej, po. Edhe... Po cilat janë atëherë gabimet që bën Gerta në lojën e saj që ti e sheh më të dobët që nuk e fiton dot? Nuk ka... Gerta merret me lojën e tjerëve, komenton lojën e tjerëve, mirë, edhe nuk ka shumë identitet, besoj. Ajo i mungon. Merr kreditet e tjerëve, merr kreditet e tjerëve. Faleminderit shumë Shkëlzen, faleminderit shumë Miki, para se të unë ju uroj shumë suksese. Dhe përpara se të mbyll të transmetimin live, do doja t'ju rikujtoja kush janë në nominim me pyetjen kë doni të shpëtoni: Gerta, Alto, Rizarta, Viserlo dhe Ola.
Votoni dhe do doja të pyesja para se të ikni. Kush është më i rrezikuar? Një emër flash. Unë besoj Ola. Shkëlzen? Serlë. Opinionistët? Përveç Gertës të 4 të tjerët janë njësoj të rrezikuar. Një emër Ronaldo, një emër. Pra njësoj Po janë shumë emra, s'ka faj. Pra janë shumë emra. Shqipe? Që duhet Me dalë. Rizarta. Okej, faleminderit shumë. Do të shohim të martën çfarë do ndodhi. Ju falenderoj edhe një herë Shkëlzenin dhe Mikela. Faleminderit gjithashtu opinionistëve Ronaldo dhe Shqipe. Ne do të shihemi të dielën e ardhshme në orën 12:45. Na ndiqni në YouTube dhe në rrjetet tona sociale. Ju uroj një mras Palina. Ju uroj një të diel të këndshme dhe një javë të mbar. Ju përqafoj.